Atëre, nëse jemi gjithë gati, faleminderit për prezencën e juaj sot. Mbajtëm edhe mbledhjen e radhës, që ishte mbledhja 270 e qeverisë sonë. Tani mos i qeveri në detyrë, kishte një numër vendimesh që normalisht si gjithnjë janë në interes të qytetarëve dhe kësaj radhe pra më specifikisht kishim mbështetje për student, që në radhë të parë pra me rastin e fillimit të vitit akademik, sikur se ka ndodhur edhe në disa prej viteve të mëhershme, kemi ndarje të shumës prej 100 euro për të gjithë studentët që kualifikohen, pra qoftë në universitete publike apo private që studiojnë në Kosovë, si dhe kemi gjithashtu përveç ndarjes së njëhershme, kemi edhe masën e përhershme të mbështetjes së vazhdueshme që është bursa e mobilitetit, që gjithashtu ka qenë një premtim kyç i qeverisë Kurti 3. Pra përmes së cilës mbështeten të gjithë studentët që vinë pra nga familje me kushte ekonomike ndën mesatare dhe përfitimi apo shuma e subvencionimit, shuma e bursës realisht përcaktohet varësisht nga distanca e vendbanimit të tyre me universitetin. Pra nëse dikush nga Rahoveci studion në Prizren, mund të përfitoj këtë bursë, por dikush që nga Deçani apo Peja studion në Prishtinë e merr shumën më të lartë sepse distanca është më e largët. Pra kësaj bazuar në distancën e vendbanimit me universitetin ku studion studenti apo studentja, do të përcaktohet edhe shuma e bursës. Në lidhje me këtë, pra do të kemi një sesion informues për të gjithë studentët ku do të sqarohen edhe kriteret, por edhe mënyra e aplikimit. Gjithashtu kishim edhe masën tjetër mbështetëse që ka të bëj me familjet në nevojë, si qeveri e Republikës Kosovës jemi munduar që në vazhdimsi pra të arrim tek secila familje që dora e shtetit të prek secilën familje në nevojë, me gjithë ato mekanizmat shtetëror shpeshherë janë të kufizuar në atë se sa familje mund t'i prekin. Në këtë rast, ne edhe viteve të kaluara kemi pasur shembullin kur kemi mobilizuar organizata humanitare që operojnë në kuadër të shoqërisë civile, të cilat pra mund të kenë edhe informata apo edhe qasje më të thellë tek ato familje të cilat rëndom pra nuk mund të prekin apo nuk mund të arrihen nga mekanizmat standard të shtetit, siç është asistenca sociale. Kësaj pra kemi bërë edhe ndarjen e shumës prej 1 milion euro për zbatimin e masës 3.4 të pakove ushqimore për familjet në nevojë në kuadër të pakos së ringjalljes ekonomike. Gjithashtu patëm edhe miratimin edhe për këtë vit pra në vijimsi të programit për mbrojtjen e konsumatorëve të cënueshëm të energjisë elektrike në Kosovë. Siç e dini, par vjet ka qenë pilotimi i programit, vitin e kaluar ka qenë zbatimi i rregullt i programit për subvencionimin e faturave të energjisë elektrike për familjet të cënueshme, ku kanë qenë mbi 80.000 familje përfituese dhe edhe këtë vit pra do të vazhdoj programi i njëjtë. Siç e dini, ose siç mund ta dini prej zbatimit të mëhershëm, programi zbatohet për muajt e stinës së dimrit. Pra fillon në muajin tetor dhe mbaron në muajin mars, kësaj pra që të mbulohet apo koncentrimi i subvencionimit të bëhet në muajt kur edhe shpenzimi i faturave të energjisë elektrike mund të jetë më i lartë, në mënyrë që të ketë mbuleshmëri dhe të ketë lehtësi sa më të madhe për familjet. Pra kësaj nga tetori deri në mars, kjo nënkuptohet që momentin kur gjenerohet fatura në muajin pasues, tek atëherë pra llogaritet shuma e subvencionimit dhe paguhet direkt në faturë, që i bie që subvencionimi tetor në mars, ndërkaq realisht pagesa në faturë bëhet nëntor deri në muajin prill, siç ka ndodhur edhe vitin paraprak, po sezonën paraprake që ka qenë subvencionimi deri në muajin prill, pastaj gjatë stinës së verës nuk aplikohet dhe rikthehet përsëri në stinën e dimrit. Po edhe kjo masë është tejet e nevojshme dhe mbështet një numër të madh të familjeve në mënyrë që sadopak të lehtohet barra e sidomos tek faturat e energjisë elektrike në stinën e dimrit kur bën edhe më ftoft. Kishim edhe masa të tjera, pra siç ishin ajo për shpronësimet, për projekte kyçe infrastrukturore, siç është rasti i lidhjes së komunës së Vitis me autostradën, apo edhe projekte tjera të ngjashme, kishim edhe ndarjet
që janë për subvencionimin e teksteve dhe materialeve mësimore për Ministrinë e Arsimit si kërkesë në vlerë për 2 milion euro e gjys, por edhe vendime të tjera pra që janë çdo herë në shërbim të qytetarëve. Unë po e ndërpres këtu, po ja kaloj fjalën edhe kolegës zonjës Arbriena Gafci, ministres së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë, dhe pastaj mund të kemi edhe pyetje nëse ka nga ju. Faleminderit. Faleminderit shumë ministër, përshëndetje gjithë, faleminderit që po e ndjekni këtë konferencë. Pra, siç e vrejtë tashmë, u miratuan 2 vendime që kanë bëjnë me studentët në mbledhjen e sapo përfunduar të qeverisë, para për ndarje të mbështetjes së njëhershme për të gjithë studentët, të cilët i plotësojnë kriteret saktësisht që janë të regjistruar si studentë dhe vijojnë vitin akademik 2025-2026, shumë e njëhershme prej 100 eurove. Ndërkohë që skema e dytë ka të bëjë me bursat e mobilitetit që do t'ju mundsohen studentëve dhe shuma se cilës varet prej distancës së tyre prej vendit ku studiojnë. Përveç kësaj, aktualisht që po flasim si Ministri e Arsimit, kemi të hapura edhe 7 thirrje për studentët të niveleve të ndryshme, për studentët të cilët vijojnë studimet në fushat STEM, vajzat dhe gratë me mundësinë prej 1.000 euro bursë për studentët që vijojnë në këtë nivel, për studentët elitar që vijojnë studimet në universitetet publike, po ashtu bursa në vlerë prej 1.000 euro për të gjithë studentët elitar me notë mesatare prej 9, me përjashtim të studentëve me nevoja të veçanta të cilët nuk kanë kufizime. Bursa për studimet i jashtë vendit, për studentët që vijojnë studimet në nivelin bachelor është në vlerë prej 5.000 eurove, për ata në nivelin master është në vlerë prej 8.500 eurove, njëjtë është edhe për studimet postdoktorale në vlerë prej 1.000 euro për studentët gjithsesi studiuesit që i vijojnë këto studime në top 1.000 universitetet më të mira në botë. Përveç kësaj janë edhe bursat për studime për studentët e komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptian dhe për studentët që janë me aftësi të kufizuara. Pra, gjithsej 7 skema të bursave, 7 thirrje të hapura, disa prej tyre të filluara si skema të reja në qeverinë Kurti dhe me këtë ndjehemi, domethënë, që po bëjmë gjithë çka është e mundur që të ofrojmë të gjitha mundësitë për studentët tonë, përveç që kemi bërë arsimin e lartë publik pa pagesë që në vitin 2021 jemi në mbështetje të plotë të gjithë studentëve në mënyrë që të krijohen mundësitë e barabarta për të gjithë për të arritur maksimumin e tyre gjatë studimeve të larta. Faleminderit shumë. Përshëndetje, jam Valbona Bytyqi prej KTV-s. A mundeni me na sqaru se cilat janë arsyet që bursa mobilitetit është lansuar, nëse mund ta quaj kështu, një javë para ditës së zgjedhjeve, po ashtu e njëjta pyetje vlen edhe për ndarjen e shtesave ose e parave të tjera, pasi që vazhdimisht ka kritika, ka pasur edhe për juve kur keni qenë në opozitë, për vendime të tilla që mbështesin qoftë studentët, qoftë qytetarët në nevojë në kohë të fushatës. Faleminderit. Po besoj që jeni të njoftuar që viti akademik fillon tash këtë muaj. Pra kjo është arsyeja. Po të kishte fillu viti akademik më herët, do të ishte bërë më herët. Po të kishte fillu viti akademik në janar të vitit të ardhshëm, do të ishte bërë në janar të vitit të ardhshëm. Pra kjo është ndërlidhur me vitin akademik dhe është një premtim, pra bursa e mobilitetit, siç edhe thash, është dhënë si premtim në janar të këtij viti. Pra ne kemi supozuar që deri më tani institucionet do të ishin e përmbyllur procesi i formimit të institucioneve të reja dhe ky premtim do të fillonte zbatimin në vitin akademik të ri. Por me qenë se jemi në situatën si qeveri në detyrë, megjithatë kjo nuk na ka ndaluar që ne të vazhdojmë tutje dhe ta zbatojmë këtë premtim që kemi dhënë si qeveri Kurti 3, pra ta zbatojmë për këtë vit akademik. Pra më krejt çka mund të them është që ndërlidhja është bërë me vitin akademik. Dhe sa i përket mbështetjes për student, mbështetjes së njëhershme, as kjo nuk është hera e parë që bëhet. Pra kemi edhe viteve të mëparshme që kanë ndodhur, besoj si gazetar nëse keni përcjellur e dini që spaku në 2 raste, pra 2 vite radhazi ka qenë mbështetje e tillë për të gjithë studentët, sidomos pra kur është në pyetje fillimi i vitit të ri akademik, me që rasteve mund të ketë shpenzime shtesë qoftë rilokimit, zhvendosjes apo edhe blerjes së pajisjeve të nevojshme për fillimin e vitit akademik.
Nëse mundem, ndoshta vetëm sa për informat, do me thonë gjatë gjithë këtij mandati ne kemi pas në VMC skemat e reja të bursave. E dini që kemi filluar skemen e re për mbështetje të vajzave dhe grave që studiojnë në fushat STEM. Kemi filluar për herë të parë skemen e mbështetjes së studentëve që vijojnë studimet në top 150 universitetet për nivelin master. Kemi filluar skemen e re për mbështetjen e studentëve që vijojnë studimet në nivelin bachelor i jashtë vendit. Kemi filluar skemen për mbështetje të studentëve që studiojnë në gjuhë dhe letërsi shqipe, skemat për mbështetje të studentëve që janë të pabarabartë për shkak të rrethonave, për shembull të komuniteteve ramashkali egjiptian apo edhe të studentëve me nevoja të veçanta. Pra janë një varg skemash të reja të cilat janë lancuar, filluan të zbatohen në tetor vit pas viti që nga viti 2021. Antigoni Sufi, gazetare në Kallca.com. Ministër Murati, kam një pyetje në lidhje me planin e rritjes. Komisioni Evropian në përgjigjen e fundit që na ka kthyer ka tërhequr vëmendjen që ky mekanizëm është i përkohshëm dhe Kosova sa më shpejt do të me ratifiku këtë marrëveshje, apo rrezikon Kosova me i hub milionat që janë që i ka planifikuar Komisioni Evropian për Kosovën. Gjithashtu edhe një pyetje në lidhje me numrat për qeverinë. Ka shfrytzuar vetëvendosja këtë kohën e masës së përkohshme për me bë bisedime me partitë e tjera në lidhje me numrat për qeverinë. Faleminderit. Faleminderit. Sa i përket planit të rritjes, ne si qeveri kemi bërë një punë të jashtëzakonshme, pra me gjithë ekipet stafin e administratës për ta përgatitur një paket reformash që është vlerësuar lart edhe nga vetë Bashkimi Evropian. Pra kemi qenë të parët që kemi dorëzuar planin e rritjes. Mirë po tash, si që dini, pra situata është e tillë që nuk ka kuvend i cili mund të marrë vendime sa i përket ratifikimit të një pakoje të tillë. Ne si qeveri, kurdo që kuvendi është i gatshëm, jemi pra në gjendje ta dërgojmë, ta procedojmë tutje dhe të ratifikohet. Prandaj edhe një herë, kjo është thirrje për subjektet opozitare që t'i thirrin arsyes, t'i lëjnë inatet politike anash dhe të mbështesin pra formimin e institucioneve e të mos bëhen pjesë e bllokadës që siç e kemi parë deri më tani pra kanë bërë çmos që ta zvarrisin procesin, që ta bllokojnë përgjatë rrugës, që të qesin kushte iracionale të panatyrshme përkundër ftesave tona në vazhdimsi, pra që të bëhemi bashkë, të lihen inatet politike anash. Ne e bëjmë një gjë të tillë, për shembull kur ishte rasti nën kryetarëve të kuvendit, as që diskutuam atë punë, megjithëse kishim çdo të drejtë, pra që edhe ne ta bënim të njëjtën gjë, pra të vendosnim kushtëzime sa i përket emrave të përveçshëm nga partitë opozitare për nënkryetar. Megjithatë, ne thamë që në interes të shtetit dhe që të mos vonohet edhe më tutje formimi i institucioneve, ne do të shkojmë tutje. Por pastaj e pat që tek nënkryetari i komunitetit që vjen nga komuniteti jo shumit serb, ishin partitë opozitare që ose nuk votuan fare, që shkelje kushtetutës, ose abstenuan për të gjithë kandidatët pa përjashtim. Gjë që gjithashtu pra nuk është, sipas gjykatës kushtetuese, nuk është veprim në interesin më të mirë të Republikës së Kosovës. Faleminderit. Drejton Sadiku për atëvës. Zoti Murati, kur jemi te çështja e kuvendit, është muaj tetor dhe në këtë muaj do duhet që në kuvend të sillej projekt buxheti për vitin e ardhshëm, e ne nuk kemi ende kuvend të konstituar. Si ministër ndetyri financave, por edhe si deputet i kuvendit, a ju brengus fakti që po shkojmë drejt një kolapsi financiar, nëse guzojmë ta quajmë, në mungesë të miratimit të buxhetit të ri, sa rrezikon kjo shtetin, edhe gjatë kësaj kohe a keni biseduar edhe me partitë të tjera që pas vendimit të fundit pra të gjykatës, pas që të nisë edhe seanca e radhës, të bëheni bashkë, të lëni natet politike siç tha, për një fakt mjaftueshëm, besoj që është i mjaftueshëm çështja e buxhetit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Pyetje me vend, sa i përket buxhetit deri në fund të vitit, pra kemi buxhetin në fuqi, pra deri me 31 dhjetor, buxheti aktual është i mjaftueshëm, është i mirë planifikuar dhe po ekzekutohet. Kurse sa i përket buxhetit të vitit 2026, ne si qeveri do duhej pra që ta miratonim deri në fund të muajit tetor dhe ta dërgonim në kuvend për shqyrtim të mëtutjeshëm dhe miratim. Po të varej prej neve, kuvendi ka qenë i konstituar.
si që dini. Do më thonë me përmbylljen dhe me ezaurimin e opsioneve për të zgjedhur njërin nga 5 nënkryetarët dhe njërin nga 6 anëtarët e kryesisë, kuvendi do të ishte i konstituar dhe ne do të procedonim tutje edhe me zgjedhjen e qeverisë dhe potencialisht pra para fundit të muajit tetor edhe me votimin e buxhetit. Megjithatë ishte gjykata kushtetuese që vendosi që kuvendi nuk mund të konsiderohet i konstituar dhe ende nuk e ka publikuar vendimin pra se si të procedohet tutje. Momentin që e kemi vendimin e plot dhe të thirret seanca dhe të shohim se si mund të procedohet tutje, patjetër që ne do të bëjmë çmos, siç kemi bërë deri më tani, në të mirë të shtetit, në të mirë të Republikës dhe të sigurohemi që institucionet pra funksionojnë në mënyrë të vazhdueshme, siç kemi bërë deri më tani. Sepse po të dëgjoheshin opozita, nuk do të kishte as institucione, sepse siç e dini patën kërku që me ilshu edhe zyret. Do të thonë për sa muj, besoj që do të ishte katastrofike për vendin për që të mos kishte persona apo kryeministër apo qeverinë e detyrë që megjithatë menaxhon me vendin, me ekonominë e vendit dhe me institucionet e shtetit. Një shtetet a votoni një kandidat të listës për nënkryetar nëse kjo varet të çështën e buxhetit? Në të mirë të shtetit ne kemi votuar një kandidat nga komuniteti jo shumicë serb për nënkryetar. Kanë qenë parti tjera që nuk e kanë votuar asnjë. Faleminderit. Shpat aktorit tonë, zoti Murati, çfarë po ndodh me çështjen e sanksioneve, në të cilat shtete ekziston më shumë skepticizëm, pra janë bërë më shumë se 2 vjet që Kosova është akoma nën sanksione, pavarësisht që shefi i diplomacisë europiane Josep Borrell ka thënë se këto masa duhet të hiqen. Atëherë pse këto masa vazhdojnë të jenë akoma në fuqi? Po besoj kjo është pyetje për pra bashkësinë ndërkombëtare dhe Komisionin Evropian në këtë rast, apo për zyrën e Bashkimit Evropian. Këtu nuk mund t'ja përgjigje, ne si qeveri kemi bërë çdo gjë pra sa i përket sigurimit të stabilitetit në vend. Siç edhe dini, pra ka muaj e vite tashmë që nuk ka eskalim të situatës në territorin e Kosovës dhe çfarëdo faktori destabilizues që mund të ketë ekzistuar brenda territorit më nuk ekziston. Pra i vetmi rrezik që mund vijë është nga jashtë territorit të Kosovës, gjë për cilën ne në vazhdimsi kemi protestuar dhe kemi ngritur zërin, e që bëhet edhe në vijimsi. Pra pyetje të tilla po besoj që përgjigjen duhet ta japin vetë organet pra që kanë vendosur masat e tilla. Faleminderit.